Parit Teferiçi ka mbritur në studio. Për ju që nuk e njihni, Parit Teferiçi është konsiderohet një nga poetët më të mirë shqiptar, është një poet i lauruar me çmime, gjithashtu është piktor i shkëlqyer profesionist, thon kritikët e artit pamor, me lidhje të forta, ka mbaruar informatik, ka studiuar në Bocconi, ka jetuar në Itali, është kthyer në Shqipëri. Ka disa mirë se erdhën në studio. Dua ta filloj me shkëndijen personale për të të marrë intervistë. Ti ke përkthyer një libër të Curcio Malapartes për Leninin dhe sapo më the, ndërkohë që ishim jashtë transmetimit, që titulli në original ishte Babloku Lenin, dhe shpjegatuesi vendosi Lenini, por mua ishte krejtësisht e mjaftueshme, kam lexuar një Lenin të çuditshëm. Çfarë më ka bërë përshtypje? Përcaktimi yt në shqiptarim për ta pra Malaparte në këtë rast, për ta konsideruar Leninin në mënyrë të vazhdueshme, i druetur dhe i dhunshëm. Kjo më ka bërë shumë përshtypje, sepse po thuaj një pjesë e madhe e dhunuesve që njoh kanë një lloj druajtje, kanë një lloj tërheqje. Ka qenë një zgjedhje e vështirë për ty për ta përcaktuar me këtë binom kontradiktor kështu, nga pamja gjuhësore? Jo, erdhi më së natyrshëm, në original ashtu është përcaktimi. Përkufizimi i Malapartes, që në fillimet e vetë u morë si paksa i ashpër dhe i vrasht për Leninin, si ngarkuar ideologikisht, si fjalët e një fashisti për një lider të komunizmit botëror. Por koha i ka dhënë të drejtë, historianë të ndryshëm, biografë të ndryshëm të Leninit e kanë përkufizuar si të tillë. Një produkt i borgjezisë vogël dhe të mesme, i drojtur, me ambicje të pa realizuar e për të futur në shoqërinë e lartë. I cili urrente aktivizmin, exact, aktivizmin në vetvete. Dhe ajo dikotomia që kishte me Trockin dhe me ata që ishin teoricienët, po edhe aktivistët, Plehanovin, Martovin, liderët e historik, marxistët e babalarët e marxizmit rus. Dhe përcaktimi që i bën si një Maximilian Robespierre i ri, madje ai i ndryshon dhe emrin, nuk e quhen më Vladimir Ilich Lenini, po Maximilian Lenin. Dhe nuk është ai Genghis Khani që vinte nga stepat e Rusisë të pushtonte Europën duke sjell. Pra nuk ishte muzhiku që kërkonte gjak për ndryshimin e beft. Nuk kishte asgjë për gjakatarin në vetvete. Lenini ishte i dhunshëm në sensin e oratorisë dhe të destinacionit. Kishte përpiluar raporte, shkruar ese, pasur letërkëmbime të koduara dhe të hapura, shkrimet të ndryshme, mira, artikuj në për gazeta. Dhe pikërisht kjo dhuna e diku që nuk e një dëmin që shkakton tek tjetri, një mikroborgjez i rritur me ato paqen dhe limontin e dikujt që bën një jetë të qetë, relativisht të qetë, familjare, të siguruar ose të sigurt, me gruan e tij Krupskajën, Nadjezhdën Krupskajën dhe Vjerrën, duke pirë çaj, duke lozur letrash dhe ato amplitudat e forta emocionali ka vetëm kur mban fjalimin me emigrete rus në për kryeqendret europiane. Parit, ne kemi studiuar Leninin të detyruar në kohën e diktaturës, në përshkolla, ne bënim marxizëm-leninizëm, dhe ishim të detyruar që na kërkohej që të dinim mirë, bile kishte një lloj qiltërsie dallkauke në atë kohë që nuk të kërkonin të dilje keq në mënyrë hipokrite. Pra ti duhet të dilje mirë, seriozisht mirë, të ishe në thellësi. Të bën përshtypje që gjatë Shqipëria nuk ka patur mundësi të njohë për shembull kolos të konservatorizmit. Dhe në Shqipëri ka një lloj shqetësimi kur ti interviston për shembull njerëz të doktrinës së djathtë konservatore, edhe në filozofinë, psikologjisë si Petersoni. Një miku im shumë i dashur shkroi në faqen time në Facebook, jam i zhgënjur. Pra, ishte i zhgënjur që ne kishim intervistuar Petersonin sipas logjikës mbadje, ai nuk duhet të ketë fjalë. Në këtë sens, më vijnë për shembull, më vijnë emra
Do të thënë, gazetari i famshëm, rivali i Enzo Biagjit, që shkroi Montanelli. Montanelli në Shqipëri pak njihet. Dhe ne në Shqipëri, në këto 30 vjet, ka dhe një libër për Shqipërinë. Ka dhe një libër për Shqipërinë, ku flet me shumë dashuri për Shqipërinë. Pra, më duket të duket ty e pa drejt në një kuptim që doktrina dhe doktrinari i djathtë në Shqipëri ende nuk njihen. Ndërsa nga bëmat dhe nga spektakulariteti i marketingut, Lenini vazhdon akoma të diskutohet me një lloj çudie, Mile. Përveç historisë partisë bolshevike që studioi marksizëm-leninizmin në përshkollë, nostalgjisë një radhe të madhe njerëzish me pozitë në atë kohë që i ruajtën pozitat edhe në post-diktaturë, por Lenini mori dhe atë brerore në aureolën e njeriu të paqësor në krahasim me Stalinin. Nën Z thonin që ai ishte më kafshëror, mirë, pothuajse identifikohej me portretin e Lazar Filipit. Do i vishej Lenini një elegancë shkodrane interesante në diskurin familjar. Në të vërtetë Stalini është hiç gjë në krahasim me Leninin. Ai që e çoi në përdorimin e terrorit në sistem dhe imponoi braktisjen e çdo lloj empatie njerëzore për antarët e partisë së tij ishte Lenini. Madje ka qenë akuzuar për një lloj sentimentalizmi të tepruar Stalini në fillimet e veta në parti. Nuk kishte shumë besim, ishte me një lloj backgroundi prej poeti, është pak qesharake kur e mendon për Stalini, për para se të bëhej grabitës bankash, kishte një lloj emri të mirë, kishte fituar dhe çmime si poet, dhe nuk ka qenë, thotë, Sebag Montefiore dhe poet kaq i keq. Ka pasur një lloj sharmi në fillimet e veta. Dhe çuditërisht a e kupton ti kalitjen, për çfarë po flasim, se automatikisht po bëhem gati të e kam përgatitur terrenin për të bërë eksaktësisht këtë pyetje. Sa leninist është kryeministrin e këtij vendi? Në thelb Rama është sui generis, nuk është i përcaktueshëm lehtë. Në ca momente biografike i afrohet karrierës së një piktori në potencë për që surrealizua kur që brit dhe Vjenës edhe Mirniut, që quhej Adolf Hitler, që më pas u bë ai që u bë. Po herë të tjera më ngjason me një shkrimtar me një farë talenti, por që e braktis shkrimtarinë dhe i kushtohet karrierës politike, që quhej Benito Mussolini. Nuk di të them, është një personazh i pa përkufizueshëm. Në fakt është thjesht Edi Rama. S'kemi parë gjë akoma. Këtë ndjesi ke? Këtë ndjesi kam. Duke ju referuar edhe atij natyrisht, po. Ti ke qenë deputet. E ke konsideruar një periudhë jo të bukur të jetës ndër? Jo, ishte një eksperiencë. Do ta bëje prap? Jo, nuk kam dashur që kam qenë në legislaturën 2005-2009, ndofta mandati më i mirë qeverisës në Shqipëri. Dhe isha shumë i kënaqur për hapat e ndërmarrë, për sukseset e arritura. Ajo që më mungon në thelb është ai motorino i brendshëm për të marrë me politikë. Kërkon një lloj pasioni që unë nuk e zotroj, nuk e kam. Dhe kërkon një lloj shtyse për protagonizëm që gjithashtu nuk e kam. Dhe prandaj parë në këtë këndvështrimi dhe berjan të politikës si profesion, më mirë t'i hapet krau njerëzve që kanë atë ambicie dhe atë përkushtim për t'u marrë me politikë. Po vetëm se këtu ka një moment të rrezikshëm
Parit. Do me thënë, një njeri i kulturuar, i ndjeshëm, me empathi, me një loj pozicionimi, nuk e kam fjallën vetëm për ty, po për shumë të tjerë, me një loj pozicionimi relativisht të parehatshëm, por për cilën lufton njeriu, pra kah të mirës së përgjithshme, për ta kuptuar ndoshta gabimin, ose për të reflektuar së brëndshmi, ose për t'i folur kryetarit një fjalë që nuk do t'a pëlqente duke e shumëzuar algoritmin tënd me një konstante destabilizuese në një sens. Po në momentin që ky njeriu pikërisht për atë shtys weberiane ikën, i lihet vendi një shpirti mussolinian dhe leninist, i cili e ka gjithë shtysën e duhur dhe ai vjen aty. Po a nuk zbythemi ne në një kuptim? Pra a nuk i lëmë neve terren Leninëve të jetës tonë, si më thënë, si ta zgjidhim ne këtë impas? E kuptoj këtë, por në një farë kuptimi ai zotëria gjen terrenin dhe ne meritojmë atë aktualisht, për sa kohë që opozita nuk i thret mendjes në një farë kuptimi dhe të angazhohet realisht të bëjë një opozitë të mirëfillt, ideologjike dhe... Duhet ta shohë edhe nga pamje artistike. Si mundi të rresi opozita mendjes? Thritja mendjes është ta shohë të bërit opozitë jo si diçka rastësore, të akaparimit të kauzave momentale, të paknajsive të ndryshme që lindin do në qëfar do loj qërërisë dhe në qëfar do loj rendi. Një opozitë me një kornizim të qartë ideologjik dhe programor, gjë që nuk gati burokratik do kishe dhe pa tjetër, burokratik dhe ku ka shpalosur... Të mërzitshme, jo seksi, sepse nuk... Mjafton të imaginosh debatet që bëheshin, për debatet e mërzitshme që bëheshin për ekonominë, për financën, kur debaton të Ridvan Bode me Arben Malajn, apo kur debatonin me ministrat në hije në 2004-2005 dhe shkretirën intelektuale të momentit, ku nuk flitet më as për program, nuk flitet më as për bindje, nuk flitet më as për politik të qartë dhe të përcaktuar atë administrimit të një vendi, qovë dhe të vogël si ky yni. Tashmë është një loj homologimi i palve i pa përcaktueshëm, është gjithçka kaq fluide dhe pothuajse qesharaku kur reduktohet e gjitha taksa e shesh, taksa progresive. Është një moment në shumë i gri për sa i përket mendimit politik. Pasion politik ka gjithmonë, ka njerëz pasionant që po mendim analitik politik do të thuash ti ka një lloj tkurrjeje gati të shikosh fushatat. Gjithçka është një show i përcipt dhe madje as i përcipt se vend dhe plur dhe as atë cipën e sipërfaqes nuk e shikon. Një cip pluri ku ngjajnë të gjitha tezat të shkruara me gisht mbi atë plurin e mobiljes, Twitter, reklama, gjithçka zhurmë dhe sensacion. Shiko, ti i ke asistuar në mënyrë teknike dhe konkrete, natyrisht me shumë dashuri dhe përkushtim, jam i bindur, një personazhi të jashtëzakonshëm të artit pamor shqiptar siç është Ibrahim Kodra. Ai ka shkruar në Mosgaboj një nga paradhënien në librin diçka me largësi. Bërë me largësi. Ti duhet të kesh qenë shumë i ri, ai duhet të ketë qenë në perëndim të ditëve të veta. Një njeri shumë interesant nga Ishmi me origjinë, i cili në Shqipëri një i pak ose as pak, ndërsa në botë një i jashtëzakonisht shumë dhe konsideroj një kubist praktikisht një post-kubist i niveleve absolute. Çfarë të trondiste në atë qëndrim pranë, në atë çfarë konkluzioni jetësor ke nxjerr që do kisha dashur shumë ta kisha ballafaquar dhe unë? Ajo që të trondit të këta njerëz është pikërisht të qenit genuin, autentik, të vërtet,
dhe një lloj thjeshtësie, madje një modesti e çuar në ekstrem, pothuajse autoironie e përhershme. Mos marrje seriozisht e vetes. Eksakt. Domethënë edhe kur të tjerët të thurin turin e lozhe, të rrethojnë me një aur mitologjike, të dishtë, të tallesh me këtë respekt që kanë njerëzit për ty, të vësh vetën në lojë, të vësh në diskutim arritjet e tua, dhe Kodra kishte një nga pikat e veta më të forta që mbante me këmbët në tokë. Në cilin pjesë të jetës e ti ishte shqiptar me kokë me cepa, i ashpër, i prerë, ose dashurus, i fuqishëm, ose i racional? A ishte, në momentet e duhura, ishte njëri kokëfort, kryeneq, këmbgulte në të vetën dhe nuk çedonte. Kishte një lloj romantizmi atë dashuror, le ta quajm, të fort, dhe por edhe zbavite kur unë ngacmoja në këtë pikë, fliste për Shqipërinë, për Kosovën me ca terma fantazmagorik, që por duke parë në distancën e dur kohore, kur shikon pastaj edhe pikturat e ti me temën patriotike, për shembull ato të famshme Shqipëria fantastike, e kupton që dhe atë e kishte të pastër, të lirë, genuine, nuk ishte diçka e shtirur si që kanë në rëndom në thonjza nacionalistët apo patriotët shqiptarë që klithin me pasion për Shqipërin, po është diçka e shtirur. Si ka qenë segmenti i fundit i jetës ti? Do me thënë, më sakt, si pas mendimit tëndë si poetë, ose si njeri i si piktor, duke njohur dhe natyrën e ti njerëzore, jam shumë kërështar të di, si ka qenë segment i fundit? Qëfar mund të ketë menduar ai, duke e njohur ti atë? Ka pas njëllë i trishtimi? Ai ndihte, pa tjetër, ai pati fatin që në Milano kishte miqë dhe njerës që i qëndruan pranë, unë në atë kohë isha gjendesha në Romë, kisha filluar punë në Romë, por aty e gjend afër familja e Fatos Fasliu dhe njerëz të tjerë, shqiptarë të tjerë, apo dhe italianë që i qëndruan pranë. Dhe edhe në momentet e fundit, gjithmonë ndiqte me shumë zel, me shumë pasion, qëfar ndote në Shqipëri. Madje, pasi ndroj jetë, më sjellin nga Italia ato shënimet që kishte bërë në spital, te koka e krevatit, shkruan të herë pas herë në atë gjendje. Dhe çfarë kishte një gjë që ato ja solla në mbledhje grupi doktor Berishës, dhe aty fjalët e fundit që kishte shkruar në atë fletë ishte Berisha uomo d'onore, me një grafik të dridhur, por që lexoi. Ai mendonte italisht, si më thon, ai ishte. Po. Domethënë, fliste. Si ishte italianiteti ti? Ishte... Falë, të lutëm do të ndërpres, dua të rëgoj një gjarë për publikun. Unë e kam takuar mbretin Leka, i cili, duke qënë malësor dhe duke sidomos duke uritur në Afrikën e Jugut, ku do qofë që ka jetuar, në Shqipe kishte një lojë zori. Dhe njerëzit janë si përfaqësorë shpesherë, nuk duan të lexojnë për teja saj që shifet. Po kur ai fliste anglisht, ai shndroi me njëherë në një mbret, në një aristokrat, ashtu si që ishte për i të vërtetës. Tashi, thënë kjo, si ishte kalimi nga Shqipja e uomo d'onore deri tek italishtja, si me thënë, elegante dhe fine? Si ishte kjo kalimi për Ibrahim Kodrë? Po, Ibrahimi ishte mikë me Paul Eluarin, me Picasso-n, me shkrimtar dhe poetë njohur italian. Pra ishte një aristokrat i artit. Hynte tek artistët e sërës së lartë. Në periudhën e viteve 60-70 ishte tek emrat po aq të kuotuar sa Renato Guttuso e të tjerë. Dhe
profesorët e tij me emra shumë të mëdhenj si Aldo Carpi e të tjerë mbanin si pasardhësin e artit të madh italian të futurizmit edhe të asaj periudhës që njihet me emrin e Ritorno a Lordine, La Cappella a Lordre, Mario Sironi e të tjerë dhe Ibrahimi jo vetëm që meritoi atë staturë të lartë, status të lartë në tregun e artit, çmimet e tij kuotoheshin vazhdimisht dhe rriteshin dhe vazhdojnë akoma dhe sot të jenë në nivele plotësisht dinjitoze. Megjithëse unë besoj që duhet bërë më shumë për të rritur valencën në historinë e artit të këtij. Dhe çudia është që ani pse i rritur me të gjithë këtë arsenal të fortë artistik të 900-s italiane dhe europiane, her pas herë rikthehej fëmijëria e tij dhe ajo e folmja e ishmit dhe malli që kishte për të ëmën dhe po një figurë realisht genuine. Okej. Okay. Dua të flas për ty tani. Më thon një gjë shumë interesante. Ti ke mbaruar për informatik. Unë fillim programit për ty thash që unë konstatoj që janë disa njerëz, për fatin e tyre të mirë, që e kanë të lehtë për të shkëlqyer. Kjo i krijon shumë të tjerëve ndjesinë se mund të shkëlqesh shumë kollaj, që është e vështirë. Po ndërkohë, përcaktimi ishte kështu. Nga pikpamja karakteriale. Kur ti studioje për informatik, ishe ekstrovert, pra i hapur, i deklaruar, i deklamativ dhe i fuqishëm me gjeste, veprime, fjale, gjithë të tjerat, ndërsa kur ju kushtove tani më profesionalisht artit, pra poezisë dhe arteve pamore, je introvert, pra i brendshëm dhe i mbyllur. Është i vërtet ky konstatim? Dhe sidomos pse? Në qoftë se është i vërtet. Është e bukur, po në rast se është e vërtetë, do bëj sikur është e tillë. Jo, në them kam qenë gjithmonë introvert. Kam preferuar të mbyllem edhe të bëj gjërat që më pëlqen të bëj pa pasur atë ngacmimin apo ballafaqimin me të tjerët. Kam qenë pak mizogjin në atë drejtim. Dhe ajo arsye që shkova të studioj informatik merret me mend mbas viteve 90 të gjithë kërkonim po un kam ju e dini që do vinte high-tech-u në dhe ishte një shtys brendshme. Pastaj më vonë shkova studiova ekonomi me atë bindje do bëja lek në kapitalizëm. Gjë që rezultoi absolutisht e pavërtet përkundrazi. Kohë e çuar dëm. Por nuk jam penduar për gjithë këto zgjedhje dhe pasa braktisje, kalime bën pjesë tek itinerari çdo njeriu, madje jam i knaqur që i kam kaluar ca rrugë që pastaj kam lënë se s'bënin për mua. Ti ke shkruar poezi, goxha të mira, poezi të rëndësishme. Po me poezin kam një shqetësim, kam një hall me poezin. Sepse nuk e kam zgjidhur akoma me poetët këtë pyetje ekzistenciale. Në mënyrën se si sillemi, se si veprojmë me këtë Shqipëri, me Shqipërinë e gjithmonshme, është poezia e domosdoshme? Tani, poetët gjithmonë i kanë thurur lavdë dhe zeje së tyre për të justifikuar dhe ato që bëjnë. Në vetë vete nuk ka nevojë për justifikime, për derisa vion ende të shkruhet dhe për derisa njeriu qoftë dhe ai më largë sentimentalizmit apo romantizmit, në momentet caktuara ka nevojë për poezin, kur dashurohet apo kur hidhurohet nga vdekja një të afërmi.
Them që është krejtësisht e përligjur në vetvete, nuk ka nevojë të gjenden justifikime, motivet për ta fuqizuar. Por duhet thënë, më vjen në mend tani një shprehje një poeti amerikan, Wallace Stevens, që thotë: "Në rast se nuk jemi të bindur për madhështinë e poezisë, është e kotë që shkruajmë, se si do ta ndjej dikush nevojën për të lexuar në rast se ti vetë nuk e ndjen këtë madhështinë asaj zeje, le ta quajmë, me emrin poezi." Ti e kthyer në Shqipëri, i ndjen Shqipërisë një lloj prozaiciteti për momentin? Dhe kur them pra Shqipëria prozaike, Shqipëria pa lëngun e emocionit të mirë, Shqipëria e cila kalon nga traumaticiteti në gjeste, në fjalë, në atë situatën e vetë dëmtimit, në përpjekje për të dhënë shpjegime. Si me thënë, çfarë i ke kuptuar Shqipërisë të momentit? Por le të ngelim dhe kjo përcaktimi... Dhe ti ke dy armë shumë të forta, Aparid. Ke poezinë dhe ke artin pamor. Kështu që në qoftë se duhet bëj një njeri një panoram, praktikisht unë jam i detyruar ta kërkoj ty. Po, kam dhe unë PPP në time, dhe më thasë e merë me pikturë, poezi dhe përkëthim, kështu që... Po mirë. Kam dhe unë PPP. Prozaike, Shqipëria prozaike, por edhe një prozë të mërësisht e mërzichme dhe pa palcë dhe pa shpresë dhe pa emocion. Një konsumerizëm në një farë kuptimi përbushëm dhe i neveritëshëm, krejt largë asaj që mund të konsiderot një kapitalizëm i shëndetshëm, apo një shoqëri demokratike e shëndetshme. Jemi ndofta në një fazë ku pasi jemi zhgënyer dhe pasi kemi lënë pas ato ëndrë dhe iluzionet që kishim në fillimet e viteve 90, po pajtohemi gjithmonë më shumë me meskinën, të shëmtuarën dhe vulgaren, banalen, të gjitha vinë bashkë. Kanë edhe një lloj organizimi pune që është për të patur zili, e liga dhe vulgaria. Ja, dalin. Janë të papërballueshëm. E mira është gjithmonë, e mira dhe e bukura janë pak sa të hutuara me veten edhe me dramat e brendshme. Me dramat e brendshme. Është një varg i Yeatsit që thotë: "Të mirët janë të gërryrë nga dyshimet dhe nuk veprojnë, kurse të ligjtë janë full of passion and intensity, janë plot me pasion intensiv." Dhe kur një shoqëri i lë fushë të lirë këtyre me pasion intensiv, është një shoqëri që duhet presësh të prek fundin, realisht fundin, që të zgjohet. Në fillim të viteve 90, ju keni qenë, nuk e di nëse ti ke qenë eksaktësisht në këtë grup, po me ca njerëz nga ky grup ke qenë dhe je miq të fuqishëm, por në atë kohë bënte përshtypje, unë nga radio dhe nga televizioni shihja, ose kur intervistoheshin në radio ishin spektakolar në sensin e tyre, si në ato si situatat e Parisit të fillim shekullit të kaluar. Ilira Mastringa, Ilir Azizi, Gentian Çoçoli, ti ke përmendur Hatipin shumë shpesh dhe natyrshme se është liga brenda poezisë dhe shkrimit, kret normale. Ti ke qenë pjesë shumë interesante e këtij grupimi, një grupim që sot kam një përshtypje, një pjesë për tyre janë larguar nga Shqipëria, një pjesë që janë këtu me zirezi, stojnë në përditshmërinë e tyre për të realizuar atë gjën e bukur, e cila është gjithmonë e friksuar, e shqetësuar edhe me dramën e brendshme. Mos ndoshta Shqipëria është një realitet pak i ashpër për atë që dëshiron të bëj art? Si më thënë... Mbase dhe kjo... Si më thënë, mund të ikësh prapë ti në Itali, është ideja?
Po ti isha më i ri në base, do t'i rikthesha fare mirë çdo lloj pune në Itali. Por me moshën që kam, me familjen që kam, jam i detyruar të luftoj këtu. Po përdor termin luftoj që... Si kam përshtypjen që nuk e devijuar si shumë. Nuk luftoj kur në jetën e ti, u zgjua 47 vjeç i pari një perëndërie të madhe. Dhe që gjithë jetën e ti ishte marrë me shkrecurina dhe me libra. Kështu që termi luftë është pak i tepërt. Por të mbjetosh në këtë. Duke shpresuar që do të ndryshoj diçka. Qovë dhe pak? Jo, qovë dhe pak. Po qovë dhe nga mbingopje me të ligën, me të keqen. Ato që nuk e bën dot e mirë duke u thënë me vërtetësi, gjë që s'ka ndodhur këto 8 vite kusur. Mund të vi nga një lloj implodimi i brendshëm i të ligës, që nuk është dhe kaq zgjuar sa që mendoj, nuk është dhe kaq... Pra mund të haj nga vetvetja dhe e keqja në këtë vend. Por duhet gjithsesi edhe një shtytje nga ana jonë shqiptarve. Mos dorëzohemi përballë këtij meskiniteti që na ka zënë keq. Në pyetjen e fundit që kemi, regjia më thotë që minutat ikin shumë shpejt dhe në fakt siç e shohim tani e kemi kaluar të paktën një çare kore transmetimin dhe kanë gjithë të drejtën të mërziten me mua. Në pyetjen e fundit dua t'i bëj publikut një provokim simpatik. Ju keni gjyshër me siguri, jeni ose baballarët, pastaj keni dhe fëmijë, të cilët ndoshta një pjesë prej tyre mund të kenë gjyshër shumë të vjetër, 90 ca vjeçar, dhe baballarët diku 60, pra baballarët e rinj djemt po i fejohen. Pra në fatin më të mirë 4 breza, në fatin e mesëm 3. Bëjni një pyetje gjyshit gjithmonë se çfarë ka kuptuar nga ai brand, nga i emër i familjes. Çfarë ka analizuar? Çfarë konkluzioni ka arritur? Tani unë jam bërë këtë pyetje babait tim dhe ka thënë një gjë spektakolare, cilën nuk po e ndaj me publikun, se ishte shumë private, por do të bëj ty një pyetje. Ti ke pasur një gjysh Azemin, i cili nga që dinte shkëlqyer gjermanisht, shpëtoi disa njerëz, nga që i foli oficerëve gjerman me muzikalitet gjermanishte për të shpëtuar ata njerëzit, personalitet i botës së kulturës brenda zonës. Natyrisht, ndoshta më gjerë. Ke pas dhe ke një baba. Kisha. Pa, e kenë si figurë, po them. I cili personalitet ka qenë shumë simpatik, ultra sportiv dhe me një lloj energjie shumë interesante, e kanë dashur shumë ata që e kanë njohur. Je ti tani në këtë moshë dhe ke një vajzë të vogël që ka lindur. Në këtë pjesë të fundit, bisedës tonë, Farid, do të bëj një pyetje. Çfarë ke kuptuar nga teferiçet e tu? Cili ka qenë një one-line conclusion? Dinjitet. Të mos të bësh veten leck. Exakt. Edhe në situatet më të vështira, gjithmonë të gjendet mënyra për të mos i thënë njerëzillokut brenda vetes dhe arsyes lam të mirë. Me gjetur gjithmonë një mënyrë për të mos u përzirë me të bërjen keq ndaj dikujt. Në base pahje heroizëm të madhë, por me duke vënë në punë edhe zgjuarsin për të mos u dorëzuar të keqes, edhe në sisteme si që ishte i ngjysh në gjatë pushtimit Gjerman, apo i madhë gjatë pushtimit komunist. Pra fjala që mendon shoqëron teferiçet është dinjitet. Unë përpiqem që ta bëj edhe vetë, nuk di sa ja kam arritur dhe sa do të arrij, por kjo nevoja për të ruajtur dinjitetin e të qenit njerëj në radhë parë. Poezinë tënde e pëlqej shumë, nuk marr vesh nga arti i pamor për të qenë i ndershëm, pëlqej gjëra budallaqe,
sepse kështu më bindi për momentin, por do t'i futem në një ditë të tashoh me njerëz që marrin vesh. E konsideroj, ke bërë një gjë shumë të mirë që ke ardhur në televizion, dhe nuk dua t'jesh introvert dhe t'jesh i tërhequr vetëm në atë botën e vogël, dhe t'falenderoj shumë që je sot këtu me mua. T'falenderoj se ishte adik rasta që u bë shkaku që të vija. Nuk... Për gjithmonë një njeri, gjithmonë një njeri. Të dashur të rishikues, ne kemi mbetur në fund të këtij programi. Po ta shihni me vëmendje, kemi ftuar sot një zotëri të ri të Shqipërisë të momentit, i cili e ka kokën plot dhe mund të flasë. Po ta shihni, ju ndjet që ai ishte i druajtur, i tërhequr, megjithatë pa një italianët e quajnë sfrontatezza, zbavalderia, për ta treguar veten. Të tillë Shqipëri ka. Duhen kërkuar me kujdes. Kemi ndërmend ta bëjmë këtë. Sepse vlerësojmë publikun e informuar dhe me ndjeshmëri. Do takohemi sërish të martën që vjen. Deri atëherë ju paçi, një javë të bukur. Ne nuk